Pritin takim komandantin e KFOR-it general major Ferenc Kajari, ministri Mehaj ritheksoi generalit Kajari mirënjohjen për misionin e KFOR-it në shërbim të sigurisë së vendit dhe ndikimit të tij të madh edhe në sigurinë rajonale. Ndërsa general Kajari shprehu kënaqësinë e tij për të arriturat e drejtashme të Ministrisë së Mbrojtjes si dhe nivelin e lartë të bashkëpunimit të drejtashëm në mes të KFOR-it dhe FSK-s.